Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Lëngu që regulon nivellet e sheqere në gjak dhe forcon tretjen, ju nevojiten vetëm dy përbërës. Ushqime dhe pjet jeshile janë shumë të rëndësishme dhe ushqyese për shëndetin dhe organizmin. Ardja e verës shëqërohet edhe me ndryshime të fortat të temperaturave, të cilat janë në të mbushur edhe me viroza. Ndër barishtet më të mira për shëndetin janë pa dyshim pazia. Vlera shëndetsore të pazis janë me të vërtet të shkryqyhera. Në to përfshjet aftësia për të reguluar nivelin e sheqeri në gjak, për të parandaluar radikale të lira, për të përmirësuar tretjen forcuar imunitetin për të ullur temperaturën dhe për të luftuar inflamacionin dhe njësër problemesh të tjera. Kjo barisht është shkryqyher për ullin e tensionit të gjakut. Para ndalon së e zemrës, rinë dëtë dënsin kockore, detoksifikon organizme dhe forcon shëndetin e truri. Pazia është një burim fantastik i vitaminave, ushqyës edhe përbërës organik që përfshinë vitaminën K, C, A, E, riboflavin dhe vitaminën B6. Sa i përket minerale dhe jo përmban magnez, mangan, kalium, hekur, natrium dhe bakër, përveç fibrës dietike pazia përmban edhe antioksidant fitonutrient dhe enzimat të cilat janë unike dhe shumë të mira për shëndetin. Konsumi regull të pazis mund të duke si kërkon shumë fantazi në kuzhin, por nuk është as pak e vërtet. Pazia mund të kombinohet shumë mirë me lule radhichen, majdanozin, selinon, mollën, kastravecin, e shumë të tjera për marje në një lëngu të shkelqyër për trupin dhe për trurin. Por si të pregatis një lëngu në pazis, majdanozit dhe lule radhiches? Për këtë qaj u nevojite, Tre gjethë e pazi, një grusht me lule radhice, një tufe vogël me majdanoz, pes kërcejtë se linoje, një kastravec, një mollje shile, gjushëm limon, një copë e vogël gjëndje fil. Pas i siguroni të gjithë përbërsi dhe nevojshëm, filloni me pregatitje e kësaj recete. Për pregatitje e këti lëngu, ekspertët rekomandojnë që të shtrydhni dhe fusni të gjitha barishtë dhe erëzat e para, bashk me fruta dhe perimet më të forta, lëngun më pas e pini me njerë sa është i freskët. Ajo është shumë i shëndechëm si do mos në kohën tuaj më të vështirë. Ky lëng do japë fuqi imunitetit për mirëson e gjakut, mbron në rrugët e frimë marjes dhe për më tepër për bjeshëm tretjen. Mund të konsumoni disa erë një avë për të marë përfitimet të larmishme dhe ti. Majdanozi hynë të bimet medicinale lëngu i majdanozit të gjallë është një nga lëngjet më të fuqishme. A i kurë nuk duhet të pjeti vetëm në sasi shumë më të madhe se 50 gram një herësh, vetëm nëse përzjet me sasi të bolshme të lëngut të karotës, ose me lëngjet e zarzavateve të tjera, si selinon, lino salat jeshile ose spinach, por jo në sasi të madhe në raport me volumin e lëngjeve të tjera. Majdanozit gjallë ka veti esenciale për të oksigenuar metabolizmi dhe mërëmbajtje në një veprimi normal të gjëndrave, adrenale dhe tiroides. Elementet të majdanozit janë vendosur në ato raporte që ndihmojnë në mërëmbajtje në enve të gjakut. Ajo është të ushqyëshëm dhe ishkëllqyër për aparatin urogenital duke që në një asistues i malë për gjëndje në gurve në veshka dhe fshikze e urinës, nefrit dhe qërgudhimet të tjera të veshkave. Ajo është të përdorë me efikasitet edhe në rastin e grumbullimit të ujtë në trup. Majdanozi është efikas në shdo së mundje që lidhet me sytë dhe sistemi nërvorda dhe të shikimi. Sytë të dobut, problemet e kataraktës, problemet e njohjes, dhe dembelizmi, janë nga mjekët si ndër problemet më të përapura në shëndetin të uaj. Asnjër mos pini sasi më të madhe të lëngu të majdanozi të gjallë pasi për qëndrimi ti i lartë, mund të rezultoj me që të forta të sistemin nervor, i përzirë me lëngjët të tjera i bëhet jashtë zakonisht i mirë. Majdanoz i përdoret edhe për të nëzitur shkarkimin mestrual veçanërisë të bashku me lëngun e repës ose me lëngun e panxarit, karotës ose kastravencë. Dhimbjet ose shtërngimet e baku si rezultati që regullimeve mestruale që të sohen dhe regullohen të rësisht nga pyrja e këtyre lëngjeve kur një kosisht janë hequr nga djeta ushqimore për mbajtje të njësë ose të sheqeri. Majdanozi është një nga bimë të pasur me elementë kryesor të drejt për drejt që ndikojnë në organizmin e një Ajo është një bimë e cila ka në përmbajtë të saj kalium, kalcium, fosfor, hekur, magnez, mangan, bakër dhe mikroelement të mjaftë të rëndësishëm për organizmin tuaj, da edhe ekspertët sugjerojnë në përdorimin e ti. Majdanozi përmban minerale të veçanta për mbrojtjen e organizmit. Majdanozi është një nga bimët mjekësore më të mira për shëndetin e veshkave. Majdanozi i bën ato më të forta dhe parandalon formimin e gurëve në veshka. Kjo bimë është shëndetshme i pastron ato në mënyrë natyrale nga toksinat dhe të gjitha substancat të dëmshme që kërcënojnë shëndetin e veshkave. Në këtë video veç të tjera është do të mësoni më shumë për receta natyrale që ndihmojnë në pastrimin e veshkave dhe toksinave dhe sistemin e organizmi të uaj. Lëngu i majdanozit është një zgjidhje ideale për shëndetin e veshkave të uajat. Përbërsi që u duhem për një trajtim të tjil janë. Një tufe vogël majdanoz, 3 gota me uj. Pas i siguroni përbërsin, filoni me përgatitjen e recetës. Ngrohni uj në qajnik dhe për se të marrë vale e hiqni nga zjari. Shtoni tufën e majdanozit dhe lejni të rri në ujë për 15 minuta dhe më pas e guloni. Këshillohet e të pini dy ose tre gota qaj majdanozi qdo dit, si do mos pas qdo vakti. Mund të apini për 30 dit dhe për sëri nëse është e nevojshme. Lëngë kastraveci dhe majdanoz. Veshkat punoj në fort për të pastruar gjakun, të eliminoj në krypën dhe element të tjerë të dëmshëm. Puna e tyre është e vështirë nda i duhet u japim të gjithë ndihmën në e mundshme. Duke konsumuar majdanoz do dit në ndihmoj veshkat të pastruin organizmin nga toksinat. Përbërësit që u duen janë një kastravet, një tufë me majdanos, dy gota me uj. Pregatitja e recetës bëhet në këtë mënyrë. I përzjeni të gjithë përbërësit në një mikser dhe i sa lëngu tjetë kompakt dhe oloni si pas dëshirës. Më pas pini dy gota nga kjo lëngë në mëngjes esëll dhe një përpara se të bini për të fjetu. E bini dhe e pini për eth 20 dhe i në 30 dhe. Lëngë ka në nasi me majdanos për pas trimion rënjësor të veshkave tuajat përbërë si që duhe në këtë recet janë në tre fita ananasi, dy tufa majdanoz, një litë rruj. Pregatitja bëhet në këtë mënyrë. I përzjeni përbërësi në një mikser për 4 minuta, e lëngur mos e kuloni dhe e pini të gjithë për para se të hani ose të pini, e pini për 20 dhe në 30 dhe. Vlerat e majdanozit janë më të mëdhaja, pasi majdanozit përmban minerale si kalcium i hekur i sulfuri. Ajo është një burim i shkëllqyër i vitaminës C dhe shumë vitaminave të tjera të dobishme. Konsumimi i majdanozit ndihmon edhe në forcimin e sistemit tuaj imunitar. Përdorimi i rregullt i majdanozit mban në kontroll tensionin e gjakut, acidi folik që gjendet tek kjo barishte është një tonik për zemrën. Vaji esencial i majdanozit mund të përdoret për të masazhuar skalpin e si rrjedhoi të reduktoj rënien e flokut citon Medical Today. Vaj esencial i majdanozit mund të përdoret për masajet të skalpit si rjedhoj, reduktone edhe problemet të tij. Përdorimi ditori majdanozit ule dhimbje dhe kyqeve për shkak të vlerave anti të dhe ti. Qaj me majdanoz mund tjetë gjithashtu i mirë dhe për muskvit dhe të stimulojit tretje. Studimet kanë të reguar që majdanozi në veçanti vajrat esencial të ti luajnë një rol në parandalimin e së mundjeve. Ma dje shkencëtara dhe kanë renditur majdanozi një barisht e maftë si të mbrojë edhe ushqyë e si të duur kundrejt së mundjeve. Majdanozi lua një rol të rëndësishëm në mbrojtje në shëndetit. Nëse kaloni orë të tëra për para kompjuterit, atër duhet të konsumoni majdanoz më shpesh. Shkenstarët e Universitetit të Veronas kryen një studim në 2014-ën mbi potencialin e substancave naturale në luftën kundër allergjive. Konsumi regullti majdanozit lua një rol edhe në hormonin tuaj të quajtur nështë adiopektin, që ka efekte anti-allergjike dhe është një nga elementet më të rëndësishëm që majdanozi jep në organizmin tuaj. Majdanozi është një ushimi cili është i pasur me vitaminat të ndryshme si ato A dhe C. A i njëhet për vetit e ti të efektshme në forcimin e sistemit imunitar dhe në shërimin e plakve, da i këshiloj të mos nga djeta juaj a për shkakt të benefiteve të ti. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësoj, të mos zëvëndësoj në këshillën nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesi të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para pra këndërve primet ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetur.